Ndërsa bonot e thesarit të qeverisë aktualisht ofrojnë norma interesi mbi 5%, Kryeministri Edi Rama ka ftuar qytetarët të investojnë në këto instrumenta kursimet e tyre. Ai tha se bëhet fjalë për investime pas një risk, në një kohë që fitimet që ofron ky treg aktualisht janë mjaft të kënaqshme. Rritja e normave të interesit është një avantazh për të gjithë ata që investojnë në bonët e thesarit dhe në obligacionet që janë faktikisht me risk zero. Për këtë arsye, Banka e Shqipërisë ka rihapur sportelet që t'u lehtësoi individëve aksesin në të gjitha degët e saj në territorin e Republikës Shqipërisë. Ministra e Ekonomisë dhe Financave Delina Ibrahimaj u shpreh se investimi në bonë thesari obligacione është në dobi të qytetarëve të cilët marrin iniciativën të investojnë dhe se qeveria po punon për të informuar qytetarët lidhur me këtë nismë.